Komisioni Evropian ka renditur një varg masash si paralajmërim për Kosovën. Nga pezullimi programit të fundeve, pezullimin e mbështetjes për nënshkrimin e kontratave, pezullimin e pjesëmarrjes në ngjarjet e nivelit të lartë e deri tek pezullimi vizitave dypalëshe. Ky varg i masave qeveritarve nuk po ju duket me vend. Si të pa nevojshme masa ndëshkuese të BE-s Karshi Kosovës, ishe Ministri a punëve të jashtme Donika Gërvala. Ne mendojmë që masat e tila janë të panevojshme për shkak se shumë e rëndësishme që në një situatë të tilë në të cilën ndodhemi, mesazhit i dërgohet qartë dhe pa asnjë mundësi për keqkuptim atyre të cilat i kanë krijuar trazirat në pjesën veriore të Kosovës. Madje ajo thotë se fondet nuk do të bllokohen në tërsi, por vetëm përkohësisht. Nuk ka blokim të fondeve, ka një suspendim të përkohshëm të fondeve dhe Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë që këto janë masa të cilat janë për momentin. Në rast se këto masa hyjnë në fuqi, parashihet ndikim më së shumti në sektorin e ekonomisë. Kësisoj, para se të ndodhë kjo, njohësi i ekonomisë Mustaf Kadria i vlerëson se qeveria duhet të reflektoj. Qeveria të reflektoj që të bije një ujdidhe me bashkësi ndërkombëtare dhe me bashkësi evropian një herit, por unorej që dhe këto masët të mos jetësohen, sepse ka du tjetë shumë e dëmshëm për Kosovën, dhe me rëndë që ne mbas 20 vite nuk kam mendua sikur që Kosovë të tjetë njëri ndër vendet, apo me thane e vetëmja që do të mirët masa ndaj sajt. Si pas Komisionit Evropian, është esenciale që të përdoren të gjitha vegla që i kanë si BE për të shtensionuar situatën në veri të Kosovës.